Niko, më dëgjo pak Eliosin. Më duhet të bëj policin e keq për hir të gjësës se duhet përfaqësojmë të dy anët e medaljes. Në gjykimin tënd si Niko, çfarë e penalizoi po themi kështu Ronelën gjatë gjithë udhëtimit të Eurovisionit? Sepse okay, jemi dakord që u përfaqësua densisht e dashuroi gjithë Europa, por nga ana tjetër kishte edhe komente që thonin që ndoshta sjellja e saj në një farë mënyrë, duke qenë se nuk e njohin Ronelën, karizmatika e saj mund të jenë ato çka e penalizuan. Ti si Niko, si image director, si stilist i saj, jepi. Nuk mund të nënshtrohet artisti. Jo, patjetër. Kjo është problem shumë i madh që personalisht unë kam, më duket absurditet të nënshtrohet një artist. Do të thënë, a mund të nënshtrohet Madonna? A mund të nënshtrohet Nicki Minaj? Nuk, ta tim po mosua po e krahason me emrat, më thaja, po krahason Ronelën. A mund të nënshtrohet Ronela duke e ditur gjithë karrierën e saj si është? Patjetër, po ndoshta bota nuk e dinte, ë? Ndoshta, flas ka gjithmonë një if, ë? Diçka tjetër përveç sa asaj që ditë bëjmë më mirë tjetë vetvetja. Dhe në fakt ashtu është. Dhe nuk e di nëse kjo gjë e ka penalizuar, por nëse e ka penalizuar është, nuk është keq për të. Niko, unë shija sot se ecë kam pak më parë edhe komentet në rrjetet sociale që përgjithsisht kanë qenë të mira dhe realisht të paktën në vetë parë më ka emocionuar, më shpëtoi edhe një pikë lotë dje. Realisht isha thoja wow, ndër performancat më të mira ndonjëherë, atë vibe-in, atë energjinë, atë çka Ronela ditë japi në sken, siç ka dhënë shpesh në sken, ditë ta bënte edhe atje në një sken shumë të madhe me përmasa të jashtëzakonshme edhe e para. Pyetja ime është pak a shumë si Elio, çfarë penalizoi, po ose çfarë do të bënte, çfarë duhet bënte ndryshe? Pse gjithë Europa e votoi në rrjetet sociale dhe është e dyta më e klikuara dhe jo një juri profesioniste nuk na çojnë në atë ose finale. Ose më sakt Niko, cili është në thonjë za një peng, ëh? Totalisht unë shoh në gjithë kompleksin e gjithë që për ne ishte perfekt dhe ne këtë kemi pikpyetje të gjithë. E keni pikpyetje të gjithë. E kemi pikpyetje të gjithë se kur mbaruam isha vetë një pyetje që të gjithë kishim në fytyrë. Shiko, për ndonjë moment, ndonjërit për jush, sa, ore, nuk bëhet fjalë që të shkojmë finale, po ne pretendojmë dhe 10-ën. Unë kështu e mendova, unë thosha do jemi në 5-ë. Unë e di se pas statën, do me thënë, lexova komentin dhe statusin që kishe hedhur në një lëmbrëm, dhe normalisht unë mendoj se nuk më duket e drejtë që e ka thënë që do ishte prapë në fund, sepse ajo ka dhënë 100% dhe si se ajo ka pas publikun. Po, në base ka qenë edhe e mërzitur në atë moment. Unë, si Niko e mendoj që në 10, që do ishim, ose maksimumin në top 12, që ne do ishim.